fakt ne kemi bo publike qëndrimin, natyrisht ka pas tendenca për takime, ne kemi thonë që s'ki nevoj mu taku me neve, përderisa ti ofertën e ki publike, urna... Jo, po flasë për base ato tavolinat e tjera, në kuptimin që në përmjet base dikujt... Nuk personalisht kemi të sinqert se e di që militantat e VVS tash janë të vlu edhe më zonë fakti që jenë ka pak, po... Shosë nga shohin shumë, se kush janë... Unë kam shumë raportet mira me shumë njerës në VV. I kom të kalume në përbashtë edhe kjo ndarët politike i mu nuk ma ekin bindjen personale për njerës edhe i rujmë raportet. Absolut, edhe kjo ka ndodhë edhe kur kanë qenë kundër thacit edhe në opozit me LDK-në, s'ka rëndësi, dhe me thonë bindjet personale nuk ndrojnë. Unë i ruja do raporte edhe unë shumë sakt, me nëj bile duhet me përsërit edhe njëherë, këmë thonë që nuk janë vetë vendosja krejtë të basha. Po fakti i vërtet është që krejtë të basha janë në vetë vendosje. Dhe me thonë që u bo si strejmore e udbës. Se si tani ishtë dikon të jesha luftën e UQK në njerëzit e UQK-s, po e shpur dhe veç pak ka me dalë, ja baba shpion, ja daja shpion, ja lidhja e par, ja lidhja e dy, do me thonë, ka po prekim, fill del që aty. Edhe qëfar koincidencë, do me thonë, fill, qoftaj që shanë, qoftaj që ofendon, qoftaj që sulmon, si pishkon një brez ma poshtë, fill del në funksionari Beogradit, Jugoslavis, Jud, Besi ati, këti, kështu që jo rasisht e këmë thonë... Pra po flisin dhe për aktivista, apo për të zëmë mërgjimtarin së fundmi që... Nuk e di unë kush janë ata, po thash, nuk janë VV UDB. Po UDB-ja janë në VV. A në VV ka dhe njerës mirë, ka njerës ndershëm, ka njerës sinqert, ka njerës akikat, ka njerës që janë lodhë për i pushteteve të kalum, e kanë humë shpresën në atë kohën e maj menë për shau kauzat që u bëshin kohën e Isa Mustafës, kryeministër të stacioni i autobusa. Në atë kohë, për shau të meri zotit o konë, se shkun 54.000 të rjetë të reja... Këdim sa shkojnë sot, zotirë e Kosovë. Ka erdha rrugës, që i kam disa mesni për institucione, u logaritke që për 3 vjetë kanë shku mbi 220.000 qytetarët Kosovë se kanë shku Kosovën. Për 3 vite. Dhe me thonë, jemi të folë për një shifer alarmante në Republikën e Kosovës. Nëse është kjo e vërtet, atër kjo i bjanë që një fuqi ekonomike është minus në Kosovë. So nuk menoj që një pensioner e ka lëshu Kosovën për një jetë më të mirë se ka me shku me punu në Gjermani. Ajo është barë sociale për Republikën e Kosovës. Po i reja që në shkollu, që prënë kanë investu, e kanë prodhu atë kuadër, ajo tash detyrohet qoftaj për shamë teknik, infermier, inxhinier, arkitekt, profesionist, ajo po gjonë mundësi më të mira në Evropë. Se këtë natyrë do të rasim edhe për aktualitetin politik, por edhe një pytje fare në fund në këtë të kaluarën tuajen me vetëvendosjen, për thatë se ju ndatë rrugët për shkak se nuk pajtoshit me formën, a ka pasur planet të tjera për eskalim, për te i gazit të sjellës? Në kuptim të, a që qatë ashtë kur ka mas, gjithmonë ka, që është me thonë kunder mas. As policia nuk ka qenë shumë demokratike, se pisha tash kur po folin, po shumë policë kanë përdorë dhunë kundër protestuzve. është fakt edhe i keni pa dhe ju pamje, dhe me thonë, ju e keni pa Shpen Ahmedin, 40 policë në shpinë, keni pa rëstu në i kriminell të shka protesta që ta dima do të cilë I keni pa plot zyrtar të aleancë, kushtet njejta, dhe me thonë për gjakun. Edhe ata nuk i ka gjujtë reja, dhe me thonë përdorimi forcës policore. Unë e di që zakonisht policia thënë proporcional përdorimi forcës, edhe ne qytetarë